Pa komplotët e shejtonit janë të dobta nga se ai nuk mbizotëron fuqi. Para mendon e vëllezër që njeri kur e përmen Allahun Azze wa Gjell zvokloa dhe nënçmoa dhe përbuzet shejtonit që s'ka mundësi së bëse donë mbizotërim bibirin Ademit. Kjo është një arsye se komplotët e shejtonit janë të dobta, nga se nuk posedon ai fuqi që me dhun njerën me qu në rrugën e shërit, gjithashtu nuk posedon argument bindës që ta mbin bit zemrën e birit Ademit. E dita është se shejtoni është ndimtar ndaj miqve të ti. E Allahu Azza wa Jalla është ndimtar i miqve të ti, e s'ka dishim se ndima dhe fuqia Allahut Azza wa Jall është absolute. Ndima Allahut është absolute, që s'ka mundësi që fuqia e shejtanit të mbizotëron fuqia në Allahut. Për këtë arsye që ditëm shumë raste kur evliat dhe miqtë Allahut Azza wa Jall nga dhe njëjnë, miqtë Allahut Azza wa Jall nga dhe njëjnë, ndërsa miqtë e shejtanit dështojnë në shumë beteja të dunjas, e dështimi absolut është në ditën e gjikimit. Pat Ibn Abbas i thonte, dine se komplotët e shejtanit janë të dopta, mos u dorëzoni pran komplotëve të shejtanit. Pat thotë Mujahidi, kur isha në namaz dhe vinë të shejtanim, i cili më vënd të vezvese në namaz, mu kujton të fjala Ibn Abbasit që thonë të rezistoni nga se komplotët dhe dredhit e shejtanit janë të dobta, tha rezistosha o përgjendrosha namaz, vetëm se nishtë e shejtani u largon të nga unë. Për këtë arsye, kjo është një mirësi Allahut Azza wa Jalla, ku Allahu Azza wa Jalla na tregon se komplotët dhe dredhit e shejtanit janë të dobta. E njoni që e lexon dhe shfleton Kurani Kerimin thot dredhit e shejtanit janë dobta, ama ka komplote dhe dredhi më të mëdha se shejtanit. Kush janë ato? Thot dredhit e grave. Se Allahu Azza wa Jalla ka thon Kurani Kerim surat Yusuf, inna kaydahunna azim. Dredhit dhe komplotët e grave janë të mëdhaja. Ndërsa ka thonë për shejtanin se komplotët dhe dredhit e shejtanit janë të dobta. Vol gratë të cilët bojnë komplotët dhe dredhia, a mendonë se nuk janë të inspiruara, a nuk janë pishtare të shejtanit? Ska dishim se janë pishtare të shejtanit. Mirë po konteksti kur fletë Allahu Azza wa Jalla por komplotën dhe dredhin e grave në krahasim me dredhit dhe komplotët e meshkujve dhe burra. Nëse krahasohet dredhit e burrave dhe dredhit e grave, dredhit e grave janë shumë më të mëdha se dredhit e burrë. Ndërsa nëse flitet për komplotët e shejtanit dhe kundër komplotët që vinë prej anës Allahut, komplotët e shejtanit janë të dobta. Për atë nuk koptohet Kurani Kerimim pa e lexu atë që i paraprin dhe ajo e që e pason për të koptu qëllimin që kanë ardhë ajetët e Kurani Kerimit. Pra u ledhë të ndërsh, ne falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, që Allahu Azza wa Jall e i boni komplotët dhe dredhit e shejtanit të dopta, me gjitha ta, 4 e 5 e botës nuk e beson Allahun, janë bo pishtar të shejtanit. Qëfar me ndonë në ledhët të ndërshëm, si kur komplotët dhe dredhit dhe kurthët e shejtanit kishin qenë të mëdha. Nga të komplotët e vogla ne po dështojmë, kurse Allahun Azza wa Jall nuk pëndëgjojmë. Allahun a paralajmëron se kurthët dhe komplotët e shejtanit janë të dopt.